Olta Gixhari duke shijuar pushimet me Jonathanin. Jam publikuar disa foto ditën e djeshme në profilin e Instagramit, ku Olta Gixhari ka pasqen disa kohë më parë me Jonathanin në bregdetet e Shqipërisë me Xhonin. Të dy ato së bashku pa diskutim duket që ka një raport mjaft të mirë, nuk e dim shoqërore apo dashurore siç është përfolur në media, por dim të themi se njihen dhe ka një raport goxhat të mirë me njëri tjetrin.